Zotë do të realizojë
بعد الأضاءه بطي بشكش على تويتر وفليت القرآن من مرض الله دل بروفوندين سفيه من مرض الله بشت الله الله بطفوز شلوت الدعاء دفع اللهم أو سيا الله أو الله كيش تعمل إمام لزوده جل جلاله الرحمن الرحيم الرحمن دطل يتسل مشيرش pra mëshira e Zotit ka përfshirë gjithçka. Nuk ka lënë mëshira e Zotit gjallëjes dhe krijes dhe gjë pa e përfshirë. Qofsh ato që ne arrim t'i perceptojmë, apo gjallëza t'i ashtë që nështë asë një njërë të mishë apo nuk i perceptojmë do, si që është puna e gjallëzave në tetë apo e gjallëzave në tokë, në kështu më rrë. Këtë gjitha janë në mëshirë e Zotit. Pse, përderi sa jetojnë, përderi sa zhvillohet tjeta, dhe po se janë mëshirë në shmanë Zotit. Gjëllë e gjëllë. Kjo mëshirët ma dhe Zotit ka përshirë gjithë gjaldesat, gjithë njerëzën, muslimanë dhe muslimanë. Dhe për të bërë dalimi, vjen e me tjetër i Zotit, Ar-Rahim. Ar-Rahim dhe tot mëshiruasi. Mëshiruasi kujtë i besimtarëve. Po pse tjetë nuk i mëshirët i mëshirët? Po besimtarët i mëshirët me një loj mëshirët tjetër të veçanë, që nuk është si mëshirët që Zotit mëshirët gjaldesat e tjera dhe njerëzit e tjera. Dhe kjo mëshirë dhe qanë dhe Zotit i shëqëron në sëntarë, si në të botë, po i shëqëron edhe njëtë në botës tjetër. Dhe kjo mëshirë dhe qanë dhe Zotit do tjetë për besimtarë në botën tjetër, ndërsa për të tjerë nuk do tjetë. Pra të tjerë do të mëshirohen me këtë botë sa të tjetë gjallë, do të vinë formizimi, do të vinë mija të tjerë tjerë, do të marrë rezet të tjilë, do të marrë lajë, do të pinë ujë të tjerë tjerë, do të furnizohen në pjetë, dhe i sa të largohen dhe të vinë moment i fundë. Erdi moment i fundit, Mëshira vazhdo për këtë, për besimtarë. Po Zotë në Kur'an, wa kana bil mu'minina rahima. Allahu, me besimtarët në botën tjetër, do tjetë mëshirues. Po jo besimtarët, me jo besimtarët, Zotë në botën tjetër, do tjetë i drejtë. Me jo besimtarët, i drejtë. Me besimtarët, mëshirues. Dhe shpik është kjo mëshirë e Zotë, që neve në manë me shpresë. Dhe kemi shumë shpresë të këmarë Zotë. Pa vërshë se ne jemi më katarë dhe gjuna fëqarë. Nua tahtu, fe hadim i amba u kawaidin min kawaidit din, ju me njëzu, behin dhe në muslim, din me mundin dinin më shikin. Thot, autori Allah dhe më shirof, po para qështo 4 regula, me këto 4 regula ti dalon, fejn islamet me fejn e i rritarë. Do të bëjmë sotë një këtë fatër regullat, këtë qartë që kush është dalimi i islamit me fejnë dhe besimet e tjera, apo me gjithë gjithë tjetër që sotë në botit duhet fejnë, për që nuk është islam. Janë thjeshtë asë regullat, sepse ne duhet kemi parasyshme, në natyren e librave të ehlisionetit, dhe në natyren e librave të besimit të ehlisionetit, gjërat e shumë thjeshta, nuk ka shumë filozofi, nuk ka tera më të vështirë, gjërat janë shumë thjeshta. Për këtë arsye nuk ndihet asnjëherë besimtari, nuk ndihet asnjëherë keq apo ngusht për lexim të librave të ehlisionetit. Po të lexosh libra të filozofisë, po të lexosh libra logjikësh, do të kthehesh faqes 2 herë, 3 herë, mëson një ditë dhe njëonë një libër për ta lexuar. Për Zotin, lexosh faqen e librit 2 ose 3 herë. Me terma, me gjëra të ndërfundme, ndonjëherë ti të faqja pak më parë. Pse, sepse feje, kushtë dalon feje e Zotit? Feje e Zotit ka për të cilë njërzimin, është e tjeshtë dhe kuptushme për të cilë. Jo me i zonë biha e muslim, të muslimani për të të katë regula, dalon feje e ti nga feja e i dhujtarëve. Po kushtë e të i dhujtarë për të cilët po fletë autorin? Po fletë për disa i dhujtarë që këshumë me emër i kompetës muslimani. Muslimanë. Me po punët i bëjt më ketë se sa i dhujtarë në kohë e në planetë sosën. Po pse ka ndodhur kjo punë? Ka ndodhur kjo punë për dy arsye. Arsyeja e parë, ignoranca, e cila fatkeqësisht është shtuar, dhe arsyeja e dytë, kapja me atë që ne kemi gjetë. Po kshu i bëm, kshu i kam bërë njerëz. Po kshu i kemi gjetë, se babalarë tonë, po xhallarë tonë për para, ka gjetë gabimin një, ku botë ju me në e thonë nëjë, se është vërtetë. Dytë, ignoranca dhe minimalësia, ose pretendimi se ja, feja është ajo që ka qenë që duhet njëri u tonë të qka tjetër, ndryshë nga ajo që ne kemi qenë pritërit tanë, apo etërit tanë, apo popullit tonë. Regula e parë, thonë e
inshallah ta ditë në hënë bakë më kur, do të imbarë të të regohë, inshallah ta. El fajnë në kur, e dhe, ëndë në kufare, e lërinë, e fatë, e lëmur, rasullu, sallallahu aleyhi wa sallame, kamu, mukërrinë, lillahi, bin të uhejnë rrubuje, jeshëtune, ëndë Allah, huë në khalik, e razik, e muhi, e muhi, e mundëbër në gjemi në murë, wa lëm ju të khidru në dharike të islam. Rejdo e parë, dhije do se, jo besimtarët, idhujtarët, të cilët i ftojnë Muhammed s.a.s. në islamët, që të bojnë muslimonë, ata cilët mes tyre dhe Muhammedit s.a.s. pati konflikt dhe luft, përballje, e ishin ata të cilët, kush ishin ta njërës, në cilët u përplas Muhammed s.a.s. pati luft me ta Muhammed s.a.s. e ishin ata të cilët dëshmonin të uhidin rububije. Qdo të thera të uhidin rububije, do të dëshmonin se Zoti është një i vetëm në vetat e ti. E lëjtarë bukonë Muhammed s.a.s. Qafira bukonë me kësë, nuk e kanë pas problem ka Zotë pas ka Zotë. Se ka pas këtë problem? Nuk e kanë pas problemin se Zotë është një i vetëm në vebra të ti. Që do të to, besojshë se Zotë është kornizuas, absolutisht. Besojshë se Zotë është a i që kanë bërë jetën, a i që kanë bërë, e besojshë të. Allah, Zotë, sepse të ndashin Zotë, të shënë Zotët e tokës dhe Zotë i sjellë. Zotët e tokës ishin për marsi, edhe për shërbjë është ndërmjetësa mes personave dhe Zotët që është në qijel. Ndërkohë që besonë në caj që është në qijel, që quhet Allah, ka një është një që ka mërë që shka. Po mi për këto Zotët që keni ju, mi për këto faktikisht janë për të vetë në fakt që të në lidhin madhe të madhe se në jina që në fqarë në jina të pohte, që të lidhin me Zotët. Ate e këto Zotët, ata nuk besoshin se ka mërë jetën, dekjen, fornizimin, të mirë, të keqën, kur nuk besoshin qafira dhe nekës, një gjëtë tjilë. Kalu më kërrinë, bitohri dhe rrubovrije, e besonin një shmërin e Zotët në vebrat e ti, do të se Zotët në vebrat e ti është një dhe shmështive se bëmë punën e Zotët. Pra, ata besonin se Allah është punizuesi, asë kushtje dhe përvesti. Ata besonin se Allah është krijuesi, asë kushtje dhe përvesti. Ata besonin se Allah është ai që jep jetën, as kusht tjetër për përgjithësi. Ata besonin se Allah është ai që jep vdekjen, as kusht tjetër për përgjithësi. Ata besonin se në dorën e Allahut është gjithçka që ka të bëjë me krijesat, as kusht tjetër për përgjithësi. Megjithatë, kjo nuk i bëri musliman. Sepse njohuria se kush është Zoti nuk të bën musliman. Deri kur, derisa ti ta deklarosh, ta pranosh dhe ta adhurosh. Kjo do të nuk bëhet musliman. Pa përse se besojnë se Allah është ai i vetëm që ka ndorë jetën, vdekjen, furnizimin. Çdo gjë është dorë Zotë dhe besojnë qafira dhe nekës. Mirë po kjo do të bëhet musliman. A ka argument për këtë fjalë, apo kjo është një fjalë që e ka komentuar kështu më herë? Dhe çoj një argument. Wal dalil qawluhu ta'ala. Argument për këtë që po thënë thotë është fjala e Allahut në Kur'an. Ku e ka thënë Zoti në surën Yunus, ajeti 31. Dëgjoj se çfarë thotë Zoti. Qul men yarzuqukum min as-samai wal-ard am men yamliku as-samaa wal-absar wa men yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyit min al-hayy wa men yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah. Qul afala taqul thuaj o Muhammed, jo besimtar, dhe qafira dhe thuaj o, kush ju furnizon juve me qiellin dhe tokën? Kush e ka ndorë shikimin dhe dëgjimin tuaj? Kush është ai që nxjerr të gjallën nga i vdekurit dhe të vdekurin nga i gjallët? Kush ka ndorë gjithçka që ka të bëjë me krijesat? Ata ty do të përgjigjen o Muhammed duke të thënë Allahu. Thuaj o. Pa nuk i frisoni ti Zotit pra, që adhurojnë një këtë jetë përstit.
ata njerëz me të cilët pejgamberi sa ka pas përballje, edhe një herë, nuk e kishin problem ka Zot apo nuk ka Zot. As nuk e kishin problem që Zoti është krijues, as kush tjetër për shtyp. As nuk e kishin problem që Zoti është furnizues dhe as kush tjetër, as kush tjetër për shtyp. As nuk e kishin problem se çdo gjë është dorë Zotit, as si ta vejmë sa se. E mori një ditë njëri për sahabëve e jamesa sëllëm të kijatë i ti. I thao të jamesa, hajtë të fërë pak me babën të jamesa. Edhe shkoj për jamesa. I thao të fitan, i thao, po, sa zota ke, sa shtatë. Kishe shtatë zota. Po të si ke ndata, gjashtë i kam në tokë, tha edhe një kam në qiel. Mi i thao të jamesa, i thao për një pyte, i thao, po, kur je kejsh të në mështërësi, ku i ti lutësh? Tha ti që është lartë. Pra i dojtarë në për jamesës nuk ka pas problem këtë pjesë. Po mirë si ka mundësi që këtë njërë që besoka në Zotë, besoka se Zotë është kryuës, përnizuës, në gjallës, dhejës, ndorë e njërë gjithë shka. Si ka mundësi që pejgamberi bëjnë me ta luftën e Bedrit, pejgamberi sa se në bëjnë me ta luftën e Uhudit, pejgamberi sa se në bëjnë me ta luftën e Handekut, pejgamberi sa se në bëjnë me ta luftën e Qirimit, Mekës. Si ka mundësi? Të nuk ishin qafira. A më ishin qafira ta? Këto besojshin se ka Zotë. Si ka mundësi profeti Zotit të vrasë të luftoj njërës që besojnë se ka Zotë? Po nuk ishte profeti se ka Zotë, apo s'ka Zotë. Problemi ishte se këta njërës, ati Zotë, pra Allahu, i bënin shok dhe rivali. Pavarësisht se besojnë se këto nuk janë absolutisht si Zotë, po të shqiptojnë njërën me Zotë. E si pasoj, i identikonin disa punë dhe vepra këty në Zotave. Pejgamberi sa se merë dhe për të thoni, jo! Qarë boni prej veprave dhe prej punve, duhet ja dedikoni Allah. Që ta që kjo? E gjarë në adhjet të idhahe në wahida, in në hadha dhe shenë në gjarë. Tha në që kjo, pse të dhe me nejbo zotat një? Kjo është gjarë që kishme. Ne kemi qitë të zotat, kjo të duhet me aqë njënit. Ja është të një tërës, së përdo është të papër të qërë jërë. Ka logikë në me të. Jo vëdëm kajë, po këshiloni njëri tjetëri, subhana, po të në të është surën salë. Këshiloni njëri tjetëri, e në sëpiru alë ali e nikum, i në hadha dhe shirën një rafë. I të është njëri tjetëri, duroni, se tuk në nërgjën për i zotave, në e kanë me të keqë tjerë, do me në bone i kurë, do me në fukë për qanë, do me në për qasë në popë, në tuk keqë tjerë. Do tjetë e dore ujnë në nësë, Allah. E në shumë, ospiru adarit, fjara ospiru adarit, thot, hefni, duroni, përmbaloni, përshudroni, duroni, për hirtë zotave, mështë në qokni. Po, subhanallah, këto zota, këto arrojë, se i këshin bove. Do thëmë logik, aspar, vite për në ruhe, pojtë e zotë. Edhe ju fatë një duke, në rridi qik në atë pove, në atë gjarë. A ti kështë po vetëm. Si ta më në këtabë e o të latarë. Thot, kur kërtoj të sa gjurë në gjarë i vjetë, të pavjen me qeshë dhe me qarë. Shkojtë në njëri për në shtë në shkërtirë për barukën të vetëm e tjerë, edhe i vite me ju fatë. Së kishtë e, që po në mërë të tre gurë, një, dë tre dhe i gurë sipër, edhe ju fatë dhe si sotë. Pastaj të kur vite kohë me bo dregën, i shpëndat dhe gurët i vetë dhe në gjenë zibër dhe të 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 gjellë. Po t'i para i që e borë ju fale, t'i rrute. I dhe më lidhë me Zotët sa është keqë për në mësë, me e cima rrute. Ose të të bëjtë me njëllë i për njështë Zotën, thotë me hurma, edhe e majtë për i vitë, po t'kallojtë me i kohë zi, e dojtë, ose që ishte problem, edhe e filloj të hajtë Zotën në rrëtë. Nuk është se besojshin se këto zota e në zota në kuptimin e Allah, dhe më thënë ati absolutit që ka ndohë që është absolutit. Për këtë është një, se ka përmen autorit këtë regullet? Autorit po thotë në këtë regullet që t'gjo, pëse t'i kushtë thotë ka zotë, nuk është muslima më rohë. Edhe i gjithë thotë ka zotë, nësë që muslima në gjithë. Pra sepse ka për i njërë që e bënë konceptin e islamit me
Jo islami, po besove se ka Zot, a është musliman. Jo, vërta, sa është të formë për Zotin? Jo, argument nga Kurani, qafirat kohën e bejohin sose, i dhujtarat kohën e bejohin sose, e besonin Allahu si Zotin e vetëm të vërtet, i cili ka ndorë jetën, vdekin, furnizimin, të mirën, keqen, regullon qdo gjë, a i jetë qdo gjë, ndorë në tjërë që shka. E me që ta të, me këta pejohin sose, boni luftën e vetën. Kushtë kushtë. Edhe këta njërës cilët adhrojnë me tyrbe, me te qepe. Edhe këta më këto se kjo tyrbe është zote. Ka prea për qepe, me sërë kështu. Për që më fundat për i faqe, në Facebook, ishte për që më buri foto të tyrbe aty, të një moftë, të pasë në kujdes, ta puftë marë, të është një një tjetër, komentër. Për kushtë, dhe thunë, do të vinë një regull që thotë mushrikët i dhujtarët e kësaj kohë jenë më keqë të kohës Muhammed të Rezatës. Se pak me të thoshë dhe mija e keqëja ke zonë, kushtë e këto besojnë se mija e keqëja të bërë. Vret Turpia. Mos e shajta se vret. Mos. Kujdes. Pra besojnë, për lërë, në përshkim në këtë ekstrem ne, nuk po thejmë besojnë si kur është zonë, jo. Po, i bëjnë aty ca punë dhe ca veprime që faktikisht nuk i takojnë vetëm se Zotin. A dhe pse ka njerëz thonë, besojnë se ka Zot, Allahu është Zoti, kjo nuk do të thotë se i ka bërë akoma musliman. Musliman bëhet atë kur realizon të vitin, kur i thonë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dhe e ke kuptuar çfarë e thonë. E ka kuptuar domethënë se ai fjalë. Për ta kuptuar, te jamë sa se na tregon Zoti Kur'an. Se kur e thotë të qafira dhe thunë la ilaha illallah, ta një qarë kushton të qafira dhe që kishë këtë besim, Allah është një i vetë, Allah është një i vetëm, Allah është një që një ka ndorë gjithë shka, ndorë të tjerë gjithë shka, për një qarë kushton të këtë njësë që thoshin la ilaha illallah, qarë kushton të? Asë gjithë kushton të ta thosh, po nuk të thosh, pse? Sepse ato e gjishë, po ta thosh fjallë la ilaha illallah, do të se këtë më një mohu gjithë të zotë, se sa të ishë në rap, dhe fjana la ilaha do të thotë nuk bënë më me adhuru, nuk bënë më me i kushtu, nuk bënë më me i dediku, nuk bënë më me i rru, nuk bënë më me bërë kurban, nuk bënë më me rëtullu, nuk bënë më me bërë tawaf, nuk bënë, gjitha të fjana la ilaha i kabrën. Për nga që të zotë, inna unë kanë më gëllatile dhe unë la ilaha i lëllahu, jasë të të këpiru. Kërë ju thua i qafirave, mashallah që besimi. Ore, musliman dhe sotët nuk e kanë dhe të besimi. Pse të komunizmi ka pokur me vete tjere tjere? Mene ku ka ku sufizmi e ka mytë situatën, besojnë se borë e tyrbja, e ka ndorë gjithë shka. Se ka këtë besim që ka pas qafirë të borë e bërë e sotët. Pse? Sepse ato, në kohën për Emrin Sasën, e dishin shumë njërës do të thotë me thonë la ilaha illallah. Por se këto nuk e dinë që do të thotë la ilaha illallah, për të është e thonë shumë e gojë, mirë po punë të ty në vepra të ty. E në unë kanë një datinë në unë la ilaha illallah, e së të këpërëm. Por ju thua e qafira në kohën e Emrin Sasën, thuni la ilaha illallah, e refuzonë me një një malësi. Po pse, ato ka pas të cilësi që nuk i kanë njërës të thonë. E ti në shumë njështë do të fjallë dhe ne e thamë, dy kanë pas besën dhe bërnin. Që do të thonë, a e po të thonë të këtë fjallë, do të qëndroj të besnik të gjitha pikave dhe nën pikave dhe kushtere dhe nën kushtere që përbarë të fjallë. Nështë do të thonë dhe se ka probleme, thonë ta e la e la, s'ka një me kuptimin, s'ka një me kushtet, me nën kushtet, me do të thonë me pika dhe me parin. Në shumë e autorin fillim, të të shumë, të katër regula, ko ti do të bërsh dalimin mes fes, Islamë, fesë i Zotit Muhammed s.a.s. dhe fesë i dhujtarëve. Kjo është regula e parë. Pra njerëzit ndaj të cilëve, ose me të cilët pejgamberi s.a.s. pati luftë, pati përballje, pati gjakë, pati të vrarë, pati dëshmorë, pati emigrim, pati dalje nga vendi i tij, ishin njerëz që nuk e mohonin Zotin, se dikush do të thotë për çfarë vetë e thotë ka Zot. Por sot nuk pse thotë ka Zot, nuk është ky fakti i mjaftueshëm. Edhe çfarë bën Muhammed s.a.s. jo vetëm që thotë ka Zot. Pa të është Zotë është kryu se përnizusi, ndorë të tjerë që s'ka i ka jetën të dekjen, shikimin, dëgjimin, shdo që është të orë të odë, me që të atë, lufta e vetër,
Me që dhe atore kofta e undër, me që dhe atore kofta e ndër, me që dhe atore qërimi i mejët. Pa nuk është fakt kjo punë, nuk është argument. Beso se ka zonë. Po pasaj? Po pasaj që do të njëri. Beso se ka zonë, do të thjesht ka një uri, ka informacion. Po kjo nuk e bëma të që tjetë, që tjetë musliman. Kjo ishte regula e parë. Regula të do të vinë, që allatare të të me. Me shpresë në zotin, mërmë që regula të është pak më e gjatë, të treta është edhe më e gjatë. Nusë Allah të dhe gjeratë, në falë, në shërë të dojnë atë një njësë që kuptën mirë fe e zotin të dhe gjatë. Të në gjërë elementarë, në dozë. Pa e në gjërë elementarë për cilën të kemë nevoj t'i kujtojnë herë pas herë, dhe e dyta t'i shpërndajnë njërës. T'i shpërndajnë. Se se në gjëra shumë tjeshta, shumë normale, që shumë njërës e tonë vetës muslimon, mirë po këto gjëra, ka që tjeshta, ka që qata, nuk i kanë parasysh. Do të thosh ti pa të lexuar Kur'anin, ç'është problemi? A e lexon apo nuk e lexon Kur'anin? Problemi është se ta lexosh Kur'anin dhe ta kuptosh Kur'anin është gjë, e dy gjëra të ndryshme. Ta lexosh hadithin dhe ta kuptosh hadithin janë dy gjëra të ndryshme. Ti lexosh librat e fesë dhe ti kuptosh librat e fesë janë dy gjëra të ndryshme. Për Allahun, ç'ta fal.